Zemra është kam shumë për ekzimit. Që mos më përndesh? Mos më përndesh? Unë të ecë putëmi. Mos më përndesh? Zemra për më shumë për shpirë. Mos më përndesh? Jetu më rëndu me fjallë. Quhet dhunë psikologjike, mos e bëj. Po ti e ke bë dhunën psikologjike. Po kërkoj mos ta bësh, se ke gjithë ditën. Ke gjithë ditën. Ti ke dhunu vajzat mënyrë të të mërshme. Sa që rikja ka artë ka gjujt me mil, me sola, me qka ishte atëherë. Po iko, egla. Leda, hajde ushtrojna. E vaj se kam. Do vish? Po. A e dhejda se po qojnë apesha. Se jam i rënduar. Si që i kesh nga egla. Jam i rënduar nga ti. Më ke dëmtu. Quhet dhumë psikologjike, kesh po bënd, po të ftoj mos ta bësh. Po bëj dhumë psikologjike me ti? Ti bëj qëfar të duash. Po ti gjdo ditë mëre ke bëj dhumë psikologjike me mu? Që je dhe me se cilin banon brenda kësaj shpije. Ti bëj qëfar të duash. Dhe ti po mundohesh me përdor. Dhunues. E ndrove peshkun. Dhunues për ndjekës. Dhunues për ndjekës. Meriton mjeti që dhunues për ndjekës. Leda, hajde ushtrojna. Jo mërë se. Babi. Po në kërë buka. Po në kërë, po të ushtrojna me erë pas. Kush më? Hajde, Leda, hajde. Më ke nga tru. Hajde se këtë kanë në zhubi, letë pak. Më ke nga tru, gjika. Ja, ma burë, që fletë. Pa një gra pa e fshinë shpinë, o deda. Edhe ti me ushtru nuk që ditet. Bota. Kur e gra e pastron shpinë. Edhe deda me ushtru nuk që ditet, bota. Panderit, Sushi. Egra. Panderit. Si ishte numri, o, Romi? Jull. Po që ne sushi? 20-90-400. Bu, jo, ma që sushi të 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 të? Që ishte më lëtë? Sweetie. Po që më që majmë në numri për mund të të fitelëtit. Oh my god! 069-20-90-400. Po pëse ma ishtë pjatën më atyre, që kanë? Jam! Kjo sushi. Jami, jami. E, po, me hongere me ushtru pasaj, apo me ushtru e me hongere? Vetëm me hongër dhe ti më ushtru. Pa, më vonë, pa, më vonë. Pa, më vonë. Eglena, duhet me ushqyjone apo është mirë, Egla? Së është lodhë? Meritan. Mos e kruaj më me mua. Për çka mos e kruaj më me mua? Jetu më dhunu psikologjikisht. Je një dhunues. Ke që në mëngjes që po e bën të ftoj. Mos ta bësh dhe jam serioze. Jam serioze. Me dashurën time. Je duke bërë një dhunë psikologjike gjithë ditën. Bëj çfarë dëshirosh. Kaç kisha? Kaç kisha? Ti po mundohesh. Nëse ti, mendon se mund të hash një gotë tjetër kokës nga mua, nuk do ndodhi. Rri në pashë. Po, sepse për mua, nesër është e shtunë, dhe unë kam menë në kokë. Je duke më dhunuar psikologjikisht që nga mëngjesi sot. Më shduk sysh, të kërkoj të më largohesh, meriton, të kërkoj të më iqesh qafë. Duke drejtuar të tua ndaj. 27 vjeçarët do i shofësh ti, të marrësht të keshen. 27 vjeçarët, 50 vjeçarët, 60 vjeçarët. Jo peshkun me mu. Tu vish anas. E rutulloj vetë peshkun me. Po natyrisht ju vi anas. Jetu më dhunu psikologjikisht. Dhe jam, po e që i kom shok në atë moshë. Jetu më dhunu psikologjikisht. Unë e ty? Po, gjithë ditë. Ua, po që a ki boti me goca? Okej. Prej ditës nëse. Vazhdo. Ti ke qenë ajo që i ki dhunu. Vazhdo. Si që i kesh. I ki ofendu, i ki ullë, i ki në nëqmun njërat e tua, ju ke shku pas, i ki boldizu, ke darkë mi gjujt në përpishina, e të tjera. I kse po ha bukë, mu i kse po ha bukë. Po ta është përdojnë dhe bukën. Më lërë të ha bukë, mu i qafe se po ha bukë, dhunues. Jo me mu dhunues. Mu i qafe, dhunues se po ha bukë. Një femë nuk dhunues. Mu i qafe se po ha bukë, dhunues. Dhunues, mu i qafe se po ha bukë. Ma, më e këzloj me mu. Po ha bukë, më lërë të ha bukë. O, zëtë, zëtë. Është dhunues. Po jo, Romi, më së mprek, se së është kur gjësë, se më këtë i bërsenu. Mu i që qafë, më lërë, është e radytë sot të kërkoj të më lësë në pashe, të ha bukë. Dëgjëm, qëtë sot? A e kupton të ha bukë. Po të bovë të mjerë shpirë. Dhunues. Mu largo. O, të pëshëqeri shpirë. Mu largo, dhunues. Mu largo.
Meriton mu largo. Meriton mu largo. Si viktimizohesh. Meriton mu largo. Më lutem. Babi. Inin rol. Ej, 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 ej. O, bo, bo, o, hejdi, po pse heno hejdi ti? Sepse nuk dua të bëj dyherë të njëjtin gabim se ka ndodhë dhe faktikisht je i rënë, nuk po mbroj egnën, po të them dhe jërë, kuptohë në frasë, kuptohë. Cilin gabim? Nuk është puna, po je i rënë. Cilin gabim, o, hejdi. Qka jam i rënë? Stop it. Qka jam i rënë? Po për ty qka jam i rënë? Po ti qka jenë këtu? Qka jam i rënë? Nuk ju, që e tregoj të vërtetën, që kjo për mëndak, me justifiku vetën, me marë su ku për rutinit. Se, po e kjo. Ha? A kjo për ndjenë? O meriton. Ti a për ndjenë? Nuk po firë me në... Meriton nuk po firë me rritën e temës, fare, se për qaj keme të tjetë. Që ti qëtë dhe sekretet, ufa... Po e egla është, e ditë, kuptoj ty, më falë, sëse për një moment vetë me harrova rukëtimin të në shpi. Më lërë të apu, pëllunuas. Mërë që jëmë të folë me ty, mërë,